Nuk ka fitore të lehta dhe fitore të vështira. Fitoria është fitore, për mua ka rëndësi karakteri që tregoi skuadra, duke shënuar 100 minutën e parë të ndeshjes ose minutat e para, minutën e dytë, dhe mund të them që mbajtja e rezultatit gjatë gjithë kësaj periudhe deri në fund të lojës, mua pa rrezikuar kundërshtarin në rast konkret, mua kjo më gëzon për sa i përket ndeshjes. Ka probleme të tjera pastaj që dalin gjatë ndeshjes, mënyra se si ne dolëm sulm, sepse mënyra se si u mbrojtëm nuk kam asnjë lloj problemi, kishim përmirësime në krahasim me javët që kaloi, por mënyra se si ne dolëm sulm, do të ishim shumë më të kujdesshëm në mënyrë që të godisim kundërshtarin, sepse kundërshtari ka treguar gjatë gjithë kësaj periudhe që është një skuadër jo si vitet e tjera, por është një skuadër e konfiguruar më mirë dhe një skuadër që kërkon të shënoj. Ndihem mirë e para që arrita të shënoj dhe të marrim 3 pikë, të pak kjo gjë na jep qetësi. Me thënë drejtën kam fat me Kastriotin. Më vjen mirë për këtë gjë. Kjo është gjëja më e rëndësishme, doni vetëm 3 pikë sot, ka qenë një javë stresuar mbas asaj humbjes me Gnantin. Donim dilin vetëm me 3 pikë nga fusha lojës. Kjo ka qenë pikësimimi jon. Nuk ka qenë të bërë të zhvillonim një lojë të bukur, thjesht donim 3 pikë. Mendoj se do të na vlej mirë të analizojmë veten ku jemi, çfarë gabimesh kemi bërë dhe të punojmë aty ku duhet punojmë, te pikat tona të dobta. Unë ndihem mirë edhe në majën e sulmit, ndihem mirë. Kam lozur më parë, kam lozur aty. Edhe nuk e kam problem, është një rol që përshtatet mirë. Patjetër që kishim menduar që do ishte ndeshje e vështirë, por me thënë drejtën, u bë vështirë vetëm për 1 minutë. Pastaj 89 minuta, besoj se të gjithë tu jeni dakord që çdo gjë e kishim në kontroll, por në fund fundit janë pikët ato që vlejnë, pikët sot i mori Vllaznia. Është një veçori që më bëri përshtypje. Nëse e mbani mend gjithë ju këtu, Kastriotin e para 2 vjetëve, ishte Kastrioti që rinte shtrirë, që vonte lojën, edhe sot atë gjë e bëri Vllaznia, pra ishte Vllaznia ajo që në Shkodër rinte shtrirë dhe vonte lojën, a? Okej. Në fund të fundit, ai që merr fitoren i jepet të drejtë për çdo gjë, por që sinqerisht jam i kënaqur që kemi ardhur në këto nivele, qoftë me lojra apo qoftë me profesionalizëm, sepse ishte e vështirë të hash gol në minutën e parë dhe të mbash ekuilibrin për 90 minuta. Në asnjë moment nuk u çeklibruan, në asnjë moment nuk u shturëm.